Publiku e gjykoi dje me drum. Jo, jo, po e them sa që. E gjykoi me drum dje. Po jo. Një publik e gjykuar. Solli i dron me qenë, kishte sjellë i dron Armiri. Me që i the kësa që jam Neshti dhe Miri. Nuk e solli. Në qoftë se do Solli një dron me dy persona. Do Po, dhe u ndikove nga droni. Si jeni dy po mu njëjta story. U ndikove nga droni. Ë? E njëjta story është. Miri, Armiri është Droni, djali që droni është një shenjë nga jashtë për ty ku duhet rrish. Unë e lexova, droni është shenjë nga jashtë për ty ku duhet rrish. Ku duhet rrish? Po. Po e kuptova. Jo, ajo ka shumë kuptime pastaj. Po ta një nga ato është ajo që thotë ti. Unë se lexova ashtu, e lexova. Jo, mund ta lexosh në disa lloj. Po. Është komplet personale si interpreton. Po. Në qoftë se dy çunat janë miq, Po. ti je kulmi që sakrifikohesh. Kulmi që Ti sakrifikohesh. të shkosh një herë ke një orë ke tjetër. Ti je ura komunikimit më. Atëherë, shpirti vllai do të kuptosh diçka. Kuptuar gabim atë. Atë gë... Më fal, e piva nga jotja. O burra, po, burra nuk spektakli le të mbaroj, ne bëjmë edhe në prapa skena të gjitha. Por që Skena ke kafe në lagje, s'kur takuar. Mos Po takova motë mu për darë që këtu po. Unë ty? Po sigurisht që jo. Sigurisht që jo. Po sigurisht që po, se unë do i, sepse unë do i mbledh gjithë dhe i çoj diku si ta bëj sllaboda. Po ideja është që Ta bësh të ndërtojmë atje. Po jo më ndërtojmë, do ju bëj që Kaloj mirë. të kuptoni se si është ndërtimi realisht, jo fals. Por që Mos ma nuk më shpjegohet njeri atë se. Ka ndërtuar sa s'ka ndërtuar njeri. S'ka ndërtuar me llaqe me tulla. Me llaqe me tulla do bëjmë pra. Jo, me llaqe me tulla, jo, jo ndërtim në jetë, jo. E kupton? Por që kjo arrihet me punë, përpjekje, mundim, sakrificë. Me Amirën dhe Stinën. Ë? Besom me ty edhe me Stinën. Është Po. interesant fillojmë me ku menu që jeni edhe me Mirën atë. Se kum ditë, më ku menu atë bitin që jeni Jeni tu të Stinën bërë shok jashtë e kisha për fakt. Edhe që e kemi veç fan ashtu. Edhe momenti që ju sula, thash nesër, më këta dy masë u folin. Se s'kisha me ju për gjë. Amo një me ku menu qatë se se kum ditë. Po e këshëm pas menimin e njëjtë për të. Unë arsyet e mia, ju arsyet e juaja. Kur së mirë të gjithmonë, do të përgjigjet për epitetet që të vjen. Unë s'kam se ndërhyj. Ti s'ke E qartë, e qartë, e qartë. Po unë qatë menime kum bo. se Ma ekranin, asnjë ma ekranin tim. E di, Fare, e qatë menime kum bo. Unë e përballoj vetë atë problemin tim. Ai do shok, ai do shokët vetëm kur ka hall. Takoj ne shokun edhe kur je pa hall, apo kur je aty kot. Po. Ti si e pe Armir? Si e pash? Pozicionimin e Mirit. I ro, i ro opozita. Gjithë apo kundrejt vetes? Çfarë të më i ro opozita valla. Pozicionin e Mirit në shtëpi. I ro opozita e imagjinuar, e mirë. Se s'u kone ka poziti po. I kishte I ro. shtëpisë qoshe më qoshe. Po. A kupton? Një dorë të kite. Se duket më duket live, se s'kam nevojë ta them unë. I kishte shku shtëpisë qoshe më qoshe, në çdo qoshe me personazhe dhe kishte tentuar që të bëj një tip strategjie që mendonte se është në favor të vetin, por po ta mendosh me logjikë të thjeshtë, një që mendon kthjellët, është strategji e gabuar. Manipulation. Sepse ai mendon që lojën e kishte këtu brenda. Loja është me ato atje jashtë. Fiks. Ata i Ato shohin të shohin se çka po bën, nga mjesi deri në darkë. Të dhe në qoftë se ne mend... Jo, një minut, një minut. S'na lën as me fol, më i lëm një herë për çdo 30 Ma sekonda. thë, ha. Jo, jo, po të dëgjoja. Ah, okay, po të thashë. dëgjoja. Tani, në qoftë se mirë ka menu që lojën do ta bëj me çdo banor këtu dhe t'i fus në qosh sokake të gjithë me radhë nga A-ja te Zh-ja, atëherë ky është gabimi më i madh që mund të bësh në jetë këtu mrena. E kupton? Pse? Është drita shumë e shkurtër. E kupton? Se të thu jam tunel dhe do dalë dritë. Po ka një tunel që s'ka fund. Dhe shkon në errësirë të pambarume dhe fikesh. E kupton? Po se se kanë ndërtu mirë, ka pas probleme me formacionet shkëmbore, e me radhë me radhë, dhe... Ore po mirë ne ka betoni. Po mirë ne ka pyet njëri si e ka prit. Jo, se si A ka pyet mirë njeri? Mirë, mirë, pyet veten, mirë ka. Në qoftë se një banor s'i intereson askujt, do është problem tjetër. Edhe është problem i madh sepse A është i madh ai pastaj? Jo, jo, është i madh, po është problem. Bravo. Patjetër që është problem. Po pse nuk e pyeti asnjë nga këto 15 veta, 16 veta dje? Pse e bëre këtë mirë? Lori e ka pyet se Nuk e di pse s'e kam pyet. Unë bëra një pyetje, thash, pse a e keni pyet apo jo? Jo, Zero. kërkon se keni nëse keni Jo. pyet. Pozicionimin e mirit. Për pozicionimin. Kam përshtypjen që ai thjesht ka dash Jo, jo, a ke njihet me pyetur ishte, secilin. Ka dash ka dash ka dash të krijoj ka dash të krijoj relata. Duke folur për Nestin ka dash të krijoj relata me secilin. Jo, relata. Relata, o relata. Relata me relata. Krijon edhe duke i provokuar njerëzit të të them diçka nëse doja të çosha mirit etj etj. Kuptoj pozicionin tënd unë. Po jo më jo se s'është relatë duke ardhur duke i thonë. E shikon ato dy atje. Ato dy atje se po kapin me atë tjetrin aty, po realisht po shkojnë me këtë tjetrin këtej. Po çfarë më bën? Ka të interaktojë me. Ama me njerëzit. Ore. Po dhe me manipulim, më lojë është. Do të shohësh. Po dhe edhe. Jo qëruar, jo gërbuar. Do të shohësh me lojë është. Po mirë, mirë, dakord. Po Elione, luj, po mos u nxin tu lujt. Që kjo është shumë e dhjetë. Lëre, po tjetër ko Ai u zu të luj. Nuk është gjyna me vjedh, po mos u nxin tu vjedh. Ali më është jo, jo, po nuk është inteligent i papar. Shumë inteligent. Faleminderit. Shumë faleminderit. Inteligent i papar. Shumë faleminderit. Ai u nxu tu lujt, vëlla. E e zuni Stine, zemra. Te te te. Nxe, dëgjo mu, mal. Nxehesh edhe për një lloj letrash. Nxehesh. Se kjo është dhe karakteri. Me mua brenda kupton detyrimisht. Detyrimisht që do nxehesh. Mali reagoi në një situatë do nxehesh. Mirë u prek. Pro, më thash menimin tam. Po nuk është punë vetëm. E merr. Po të gjithë e kemi të gjithë kemi format tona të vetëmbrojtjes më. Me thonë menimin tonë, edhe do të pas guximin me thonë. Unë po tash atë guximin me thonë. I dha, i dha një nuancë histori atij montazhit aty. Që Miri nuk u prek, nuk do donte ta kishte. Edhe i kërkova falje për mënyrën qysh ai u prek. Edhe gjithë kam e pas atë kërkim falje, po gjithë kam i nejt besnik ça unë kum. Krevatin. Edhe ça kum thonë. S'do të ushqej më njerëzit që janë tu ardhë çdo ditë. Po mirë, ti e kuptove që ai bëri gjithë lojën që të fusë edhe ty në debat me me këtë djalin këtu? Si mi fut a për asnjë fraksion sekonde. Jena fut në debat? Jena fut në debat? Nuk e di, nuk e di çka ka bo ai, çka ka fol ai. Unë e Mali jemi fut në debat? Nuk e di çka ka fol ai. Kur? Po Lori, për përderisa përderisa e patëm qato, ka ndiku. Ka ndiku. Po nuk nuk ka ndiku nashta direkt, po ka ndiku në mënyrë indirekte, se ti e ke pas asnjë ditë. Jo zotri madhi mas dini nuk ka fut. Menoje bre. Asnjë fraksion sekonde. Kur kur debatu, maj, kur pi fillimi, gjithë e kena çuar në këtë. Debatum në një moment që unë të thash të lutem mos ma për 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 cilën temë, për temën e tij. Për një temë që s'më takon ta bëj 5 ditë të javës. Edhe a kum bo, a e pate me fakt që e kum bo? Jo. Po nuk ka rëndësi pas se si është zhvillimi, le të dy debatum. Lori, dje ke fakt. Fakt, unë s'dola në klip kur për që temë që dhe ke mirë jetu e hap, jetu e hap, jetu e hap. Unë dhe ti ty, ty do më thonë të ka thonë për mu, veç se për mu, dhe ty të ka thonë për mu që është tu e rihap, të në kohën. Po. A ke vërtet? A jam, a jam influencuar nga Miri sipas teje? Për deri sa patëm A qatë jam po debat, apo jo? Po. Po? Për deri sa patëm debatin. Kush është debati? Po e patëm qatë Kush ashtu. është debati? Natë, atë natë. Dje. Debat, si S'ke debat. Po. Një përplasje, po e zgjidhet mes ju të dyve. E, u zgjidh. Doja unë të Po, kuptoja ke nga Mali ndikim. që.